Ndërsa udhëheqja në Kosovë prezanton një vizion të ekonomisë digjitale dhe inteligjencës artificiale, bizneset ekzistuese përballen me çmime rekord të rrymës dhe pengesa të tjera infrastrukturore. Na këtu në parkun e biznesit Drenas kemi shumë probleme me ujë. Sfidat nuk mbarojnë me kaq. Ka edhe të tjera që frenojnë ambicjet e Kosovës. Mungesa e fuqisë punëtore të shkolluar. Ekspertët paralajmërojnë se vizioni për teknologji të avancuar mund të mbetet më shumë narrativ politik se sa strategji e zbatueshme nëse nuk adresohen këto pengesa dhe i propozojnë disa hapa konkret që mund të bëjnë ndryshimin. Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e ri të Ekspozes, magazinës së përjavshme televizive të Radios Evropa. E lirë, unë jam Valona Tela. Nga Emiratet e Bashkuara Arabe, vendi me njën nga ekonomitë më të fuqishme dhe më dinamike në lindjen e mesme, i ndërtuar mbi investime afatgjate në infrastrukturë, teknologji dhe zhvillim të aftësive, Presidentja Kosovës Vjosa Osmani e prezantoi Kosovën si një ekonomi të disiplinuar dhe të gjallë, të mbështetur në reforma dhe sundim të ligjit, mikpritëse për investitorët dhe të hapur ndaj partneriteteve globale. Me 1.5 milion banor dhe me një popullsi të re, Kosova ka parë zhvillim ekonomik në vitet e fundit, i cili është reflektuar në dyfishimin e prodhimit të brendshëm bruto brenda një dekade, si dhe në rritjen e punësimit dhe të investimeve. Osmani në fjalimin e saj në samitin e qeverive botërore që u mbajt në fillim të këtij muaji në Dubai, e përshkroi këtë rrugtim si një transformim të jashtëzakonshëm nga një vend i shkatruar nga lufta dhe tha se Kosova tani është gati për ekonominë e gjeneratës së ardhshme, e hapur për bashkëpunim dhe përkushtuar ndaj inovacionit dhe inteligjencës artificiale. Suksesi ekonomik i çdo vendi varet kryesisht nga kapitali i tij njerëzor. Nga perspektiva e Kosovës, rritja e ekonomisë së gjeneratës së ardhshme mbështetet në 3 shtylla që forcojnë njëra tjetrën: njerëz të fuqizuar, institucione të forta dhe sektor privat dinamik. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti premtoi gjithashtu se gjatë mandatit të ri të qeverisës, transformimi digital i vendit nuk do të mbetet thjesht slogan, por do të shërbej edhe si motor për zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Ai paralajmëroi mbështetje të re për të nxitur investimet dhe për të forcuar sektorin prodhues në vend. Për gjatë 4 viteve në vazhdim do të investojmë rreth 1 miliard euro në prodhim përmes garantimit të kredive për investitorët. Pra do të vëmë në dispozicion 1 miliard euro garanci sovrane, të cilat shërbejnë si hipotek për të garantuar investimet private në fabrika dhe në prodhim. Por në terren realiteti mbetet ende larg këtyre ambicieve të deklaruara. Institucionet shpesh nuk arrin të mbajnë hapin as me sfidat e ekonomisë tradicionale, duke lënë bizneset të përballen me çmime të larta të energjisë, mungesë infrastrukture dhe pengesa të tjera operative. Kujtim Gjevori mbikëqyr çdo ditë linjat e prodhimit në fabrikën e tij të qesëve të najlonit në parkun e biznesit në Drenas, ku rreth 100 punëtor varen nga stabiliteti i këtij biznesi. Por në vend që të fokusohet në zgjerim me rritje, ai thotë se gjithnjë e më shumë energji dhe burime i shkojnë për të përballuar kostot e larta të rrymës dhe problemet bazike infrastrukturore. Kalimi i Kosovës në tregun e hapur të energjisë si ka rritur ndjeshëm shpenzimet e kompanisë së tij, duke e detyruar të shtyjë planet për investime për së paku 2 vjet. Për Gjevorin, kjo nuk është vetëm çështje biznesi, por një zinxhir mundësish të humbura. Prodhim që nuk është rritur, vende pune që nuk janë hapur dhe eksporte që kanë mbetur vetëm në plan. Na jemi të vetëdijshëm që krejt Evropa është në liberalizimin e tregut. Por, te marim me numra, na e kena pagu energjinë elektrike 80 euro megavatin. Evropa e ka pagu 110 euro. Sot na e pagujmë 280 euro, Evropa ende pagu 110-120 euro. Do me thonë që kjo pjesa e mos menaxhimit të ekonomisë, kjo është për mendimin tem një red flag për investitor të huaj. Vitin e kaluar, bizneset të mëdha në Kosovë kaluan në tregun e liberalizuar të energjisë elektrike, ku çmimet nuk vendosën më nga shteti,
por nga oferta dhe kërkesa. Ky vendim u kundërshtuar nga shumë kompani të cilat paralajmëruan për rritje dramatike të faturave dhe kërkuan shtyrje për një vit, derisa tregu të përgatitej, por kjo nuk ndodhi. Gjevori thot se sfidat, përveç se me çmimin e lartë të energjisë, lidhen edhe me ndërprerjet e shpeshta të rrymës. Problemet infrastrukturore shtrihen pastaj edhe te furnizimi me ujë, pasi kyçjet ilegale në rrjet shkaktojnë ndërprerje që i lën bizneset pa furnizim. Për rrjedhoj, kompania Gjevorit është detyruar të improvizojë zgjidhje. Na kemi gjetë, kemi marrë, kazona, i kemi mush, i kemi rimush, kemi ndërtu në parkun e biznesit, kemi bunar personal, që mos e beson kërkush, po kemi edhe bunar tonë, të cilët kur nalet ujë e marrim ujin prej bunarit. Ujë dhe rrym pamjaftueshëm, por edhe fuqi punëtore e papërgatitur, sipas Mehdi Bektashit. Eksperti i ekonomisë thotë se ky kombinim e bën të pamundur që Kosova të kap hapin shpejt me ekonomitë e teknologjisë së lartë. Viteve të fundit në testimet e ndryshme që i bën organizatat kredibile ndërkombëtare, siç është PISA, ne vetëm kemi ra thuajse në fund të fundit të ranglistës botërore dhe është shumë problem që me këtë përgatitje ose me investime thuajse minimale në sektorin e arsimit, ne të përgatisim kuadro për përdorimin e inteligjencës artificiale dhe teknologjisë informative. Në fakt, sektori i teknologjisë informative në Kosovë është njën nga pak fushat me bilans tregtar pozitiv. Eksportet e shërbimeve TIC arritën mbi 185 milion euro vitin e kaluar, ndërsa importet ishin rreth 45 milion. Por edhe sipas Arjan Zekës nga Uda Ekonomike Amerikane në Kosovë, ky sukses mbetet i kufizuar dhe nuk reflekton gjendjen e përgjithshme të ekonomisë. Viteve të fundit, rritja ekonomike në Kosovë ishte relativisht e qëndrueshme, midis 3 dhe 4%, por Zeka thotë se ky ritëm nuk është i mjaftueshëm për të mbështetur ambicjet për transformim digital dhe zhvillim të industrive të avancuara. Ai shton se këtij potenciali i kundërvihen edhe faktorë të jashtëm si marrëdhëniet e tensionuara me Serbinë, por edhe paqëndrueshmëria brendshme politike, siç u pa gjatë vitit të kaluar. Unë vetë personalisht di një rast nga viti i kaluar, kur një konsorcium vendore ndërkombëtar në fushën e energjisë ka vendosur që të zhvendosë investimin e saj në Shqipëri, në pamundësi që kërkesa e tyre të trajtohet me pak më shumë seriozitet nga ana e institucioneve të Republikës së Kosovës. Mehdi Bektashi ngre të njëjtin shqetësim për paqëndrueshmërinë politike dhe institucionale. Unë nuk besoj se ndonjë investitor i huaj do të investonte kapitalin e tyre në një vend ku kemi lëshime apo kemi jo stabilitet institucional. Për të investuar këto kompani në teknologji të larta dhe në teknologji në inteligjencën artificiale, nevojiten beneficione të ndryshme, të them subvencione, që duhet të ofroj shteti Kosovës, duke filluar nga ulja taksave, sigurimi lokacionit, lehtësira të ndryshme fiskale. Gjatë dekadës fundit, investimet e huaja direkte në Kosovë janë më shumë se dyfishuar, duke kaluar 800 milion euro në vit. Por sipas ekspertëve, pjesa më e madhe vjen nga diaspora dhe përqendrohet në patundshmëri, një sektor që ka ndikim të kufizuar në zhvillimin ekonomik, thonë ata, pasi nuk krijon vende të qëndrueshme pune. Për të nxitur punësimin dhe për të përmirësuar mirëqenien, autoritetet kanë ndarë në disa raste subvencione ose kanë krijuar platforma si Superpuna, përmes së cilës subvencionojnë pagën minimale të punonjësve për 6 muaj. Ndër vite, shkalla e papunësisë ka rënë nga mbi 32% më 2015 në rreth 10% vitin e kaluar, por ekspertët paralajmërojnë se vetëm një rritje ekonomike dyshifrore e mbështetur nga investimet e huaja në prodhim mund të përkthehet në përmirësim real të mirëqenies së qytetarëve.
Bektashi thot se për të çuar ekonominë përpara, Kosova duhet të krijojë fillimisht kushte më të sigurta për bizneset dhe merr shembullin e Maqedonisë së Veriut dhe të Shqipërisë. Shteti ofron gjithë infrastrukturën ku investitorëve të huaj u jipen lehtësira të shumta, duke filluar nga lirimi i pagimit të taksave të ndryshme për periudha 3 deri në 5 vite, i ofrohet 24 orë energji elektrike me çmime të subvencionuara, e njëjta po ndodh dhe në Shqipëri. Për Zekën, tërheqja e investimeve të huaja kërkon koordinim të përpjekjeve mes qeverisë dhe aktorëve ekonomik, si dhe hartimin e një strategjie të qartë zhvillimore që mbështetet në potencialet reale dhe shoqërohet me reforma ligjore. Le ta largon nga mendja secili përfaqësues në çfarëdo institucionit vendit që një deklaratë e tyre në çfarëdo forumi ndërkombëtar do të ketë peshën vendimtare para një investitori të huaj, me që të njëjtit gjithmonë kanë tendencën që të ndalen edhe tek asociacionet e biznesit që përfaqësojnë interesat përkatëse komerciale, qoftë aty vendi prej nga ata investitorë vinë ose edhe nga vende të tjera për të folur edhe një herë, për të matur edhe një herë, domethënë edhe peshën edhe saktësinë atyre informatave. Një shembull konkret i suksesit në ekonomi digjitale në Evropë është Estonia, vend me 1.3 milion banor në veri të kontinentit. Sipas Bankës Botërore, ky progres erdhi si rezultat i investimeve të hershme në arsim, digitalizimit të shërbimeve publike dhe krijimit të një mjedisi të qëndrueshëm për bizneset dhe investitorët. Raporti i Komisionit Evropian, Dekada Digjitale e Estonisë 2024, tregon se ky vend kryeson në digitalizimin e shërbimeve publike dhe ka një përqindje të lartë specialistësh të teknologjisë informative, që e bëjnë atë një model suksesi. E derisa Kosova të arrijë të kap ritmin, Gjevori dhe prodhuesit e tjerë kosovar mbeten të detyruar të gjejnë zgjidhje të improvizuara për probleme të bazike, nga bunari tek agregatët, ndërsa investitorët e huaj qëndrojnë në pritje. Shikues të nderuar, kështu kemi ardhur në fund të këtij edicioni të ekspozes. Për të rejat e fundit, vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale, Facebook, X, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premten ardhshme. Mirëmbëjtje.